Firma Gjikuria është përmendur shpesh për lokma të mëdha tenderash të marra vitet e fundit nga qeveria aktuale dhe institucionet e saj. Bëhet fjalë për tendera në vlera tepër të larta dhe jo thjesht miliona lek. Kryesisht tenderat e përfituara nga kjo kompani janë për ndërtim veprash infrastrukturore, kryesisht rrug. I tillë është edhe rasti që do t'ju paraqesim sot. Rezulton se kjo kompani ka përfituar rreth 12 milion euro në tenderin më të freskët të dhënë nga Autoriteti Rrugor Shqiptar, i drejtuar nga Evis Berberi. Por ky tender paraqitet i dyshimt në disa drejtime. Më konkretisht bëhet fjalë për procedurën e prokurimit me këtë numër reference dhe me objekt rikonstruksioni aksit rrugor Maliç Lozhën Iri Strelc me fond limit 1 miliard e 183 milione 260 mijë lekë të reja pa TVSH ose rreth 12 milion euro përfshirë TVSH-n. Duke shqyrtuar dokumentacionin për katës, shikohet se disa firma kanë ofruar shifra më të ulët se sa Gjikuria, e megjithatë nuk kanë fituar. Bëhet fjalë për plot 4 kompani të cilat kanë ofruar oferta më të ulta. Diferenca mes firmës Gjikuria dhe ofertës më të ulët është gati 1 milion euro. Shifër për të vënduar në kokë. Në rasti më të mirë, kjo është një humbje e pastër për shtetin shqiptar. Ndërka që nga ana tjetër vjet re se vlera fituese është thuajse identike me fondin limit të tenderit, afërsisht 98.4%. Të gjitha faktet e mësipërme ngrin dyshime të forta se kemi të bëjmë me një fitues të paracaktuar. Shumë faleminderit për sot. Do shihemi shpejt në kandidatet tona tjera.